EcoFluid është operatori i parë dhe më i madh kolektiv për menaxhimin e vajrave motorik të përdorura. Në vitin 2024 kemi ndërtuar një rrjet me 84 klientë besnikë dhe mbi 300 furnizues të kënaqur. Gjatë vitit 2024 kemi grumbulluar dhe ricikluar 538 ton vaj motorik të përdorur. Kemi vendosur bashkëpunim me 5 kompani të autorizuara për grumbullim dhe riciklim, si dhe me mbi 150 servise automjetesh. Në të gjitha këto pika janë instaluar pajisje speciale ekologjike për trajtimin e vajrave të përdorura. Kemi realizuar 18 ngjarje dhe promovime edukative me mbi 8000 vizitorë. Kemi realizuar gjithsej 5 projekte me institucione dhe partnerë të ndryshëm. Aktivitetet tona mund t'i ndiqni në rrjetet sociale. Gjatë vitit 2024 kemi arritur mbi 958.000 shikime në platformat tona digjitale. Ju falemnderojmë për besimin tuaj. Bashkohuni me ne dhe bëhuni pjesë e sistemit të riciklimit.